Shyqyr që është e vështirë që mos ta bëjnë gjithë, se po të jetë e lehtë e bëjnë gjithë. Kolegët tanë më kundërshtojnë dhe thonë, po nuk është aq e lehtë sa ç'mendon ti. Unë kam tash nja 2 vite e gjysë që postoj çdo ditë video. Do mm. thënë, e kam sistematike dhe e kam nda mendjen, kam thënë, për 3 vjet e para do postoj çdo ditë video. 3-4 muajt e parë i kam bë vetë videot, vetë xhirim, vetë montim, vetë mm. titrim, çdo gjë. Pasi që u binda që Kjo ishte linja e duhur, patjetër që punësova dikënd, meqenëse ishin mundësitë. Në fillim të gjitha i bëjmë vetë. Sikur bëjmë një video, sikur mm. hapim një dyqan, sikur hapim një biznes. Ajo CEO, ti nuk je Chief Executive Officer, ti je Everything Officer, pra që ti bën çdo gjë vetë, edhe hamallin, edhe shoferin, edhe mm. montazherin, çdo gjë që nuk është një gjë e çuditshme, është e vështirë. Shyqyr që është e vështirë që mos ta bëjnë gjithë, se po të jetë e lehtë e bëjnë gjithë. Po, Gjej gjëra të vështira në mënyrë që të identifikohesh.